Vendimin e gjykatës kushtetuese me shfuqizimin e disa neneve të rregullore së rreth kuvendit, opozita e quajti një fitore të sajën. Në ditën kur vendimi kushtetueses u diskutua në Këshillin e Legjislacionit, opozita e pati të pamundur pjesëmarrjen, pasi anëtarët e saj në Këshill janë të dënuar. Në një kohë kur gjykata kushtetuese në vendim ka vlerësuar se masat e shtuara disiplinore të përjashtimit nga pjesëmarrja në komisione dhe ose në seanca plenare deri në 30 ditë ose 60 ditë nuk janë jo proporcionale dhe se përcaktimi këtij afati kohor 30 ose 60 ditë përfshihet brenda autonomisë së kuvendit, socialistët në Këshillin e Legjislacionit specifikuan në rastet e veçanta kur përdoret ky dënim. Kjo do të thotë se deputetët të cilët përdorin mjete pirotehnike brenda në kuvend apo tentojnë zjarrvënje do të vijojnë të dënohen deri në 60 ditë. Gjykata ka theksuar se megjithatë gjatë debateve të vështira mund të shfaqen sjellje që cënojnë funksionimin e duhur të punës parlamentare, e cila është arsye e vlefshme për vendosjen e sanksioneve disiplinore. Në këtë kuptim, një sanksion disiplinor mund të vendoset për gjuhë ose sjellje që kërcënon ose vën në rrezik dinjitetin e kuvendit, që është një nga vlerat përbërëse të rendit parlamentar. Këshilli i Legjislacionit miratoi heqjen nga rregulloria e kuvendit të parashikimit ku thuaj se gjatë periudhës së zbatimit të masës disiplinore, deputeti ndalohet të kryejë çdo veprimtari tjetër si antar i kuvendit.